sot po diskutojmë për prodhushin më të madh ose kryesor energetik në vend për kekun. Ligjëresht dhe moralisht do të ishte kabineti qeveritar këtu dhe të bashkëbisedoni me ta. E më spaku do të ishte ministri i ekonomisë e cila mbulon këtë sektor. Tani është e qartë ikja nga përgjësia dhe llogaridhënia e ministrit dhe varësve të saj, por edhe komplet kabinetit qeveritar. Kabineti qeveritar dhe ministria punën e vetme që po bëjnë në kek është orvatja që në asnjë çmim, me asnjë informacion, aferat korruptive dhe skandalet të mos dalin në publik dhe të mos i kenë mediat këtu. Ditëve të fundit, presioni është shtuar ndaj menaxhmentit keku dhe punëtorve në secilin nivel që rrjedhjet e informacionit për situatën dhe skandalet mos dalin në opinion. Kjo tashmë është bërë e përditshmërinë punën e qeverisë dhe të menaxhmentit kekut. Këtë që po e them, po e ilustroj me një fakt konkret. Zgjarri që ndodhi, avaria apo eksplodimi në blokun A4 termocentrale A me datën 17 tetor 2024 në ndrimin e dytë ora 19:12 minuta shkyqet bloku A4 nga puna për shkak të dëmtimit të tregimit të nivelit të tumbrinës së majt. Pas ndaljes së blokut është intervenuar nga baza zgjarfikësve në shurjen e prushit të thëngjillit pluhur. Deri në momentin e ndaljes së blokut, ky blok ishte duke prodhuar 126 megavatorë. Bloku ftohet sipas ozimeve. Ndrimi i tretë, ora 00:45 minuta pas mesnatë, shkyqet ventilatori thithës, faktikisht kyqet, kërkoj mirë kuptim, ventilatori thithës A4 nga personeli prodhimit hapen dyert e kaldajës, bloku ftohet sipas ozimeve, kontrolli i pajisjeve dhe i objekteve. Këto ishin citate dhe pjesë të lexuara nga raporti i kekut zyrtar për ngjarjen që ka ndodhur me datën 17-18 të këtij muaji. Pra unë kam bërë postim me pas 13 orë e gjysmë nga shpërthimi dhe avaria në blokun O4. Për 13 orë rresht komplet menaxhmenti i kekut ka qenë në vendin e ngjarjes. Kanë qenë të informuar dhe qeveria dhe ministria për shpërthimin për kaqësisht zgjarrin në kek. Kanë qenë të informuar rreth 70 punëtorë të ndrimit të dytë. Kanë qenë të informuar 70 punëtorë të ndrimit të tretë. Kanë qenë të informuar dhe në punë rreth 40 zgjarfikës. Pra, në total kanë qenë prezent dhe të informuar rreth 200 punëtorë të menaxhimit dhe punëtorë të kekut. Asnjë informacion nga keku, asnjë informacion nga qeveria, asnjë informacion nga ata që e kanë përgjegjësi. Kanë pasur urdhres politike që avaria dhe ndalja blokut të mbahet larg opinionit. Rreth orës 8:30 mëngjesit me datën 18, media të shumta kishin para zyreve të menaxhmentit të kekut të termocentralit A për të kërkuar informacion dhe mundësi për ndaljen e termocentralit gjithsesi për të qenë prezent në vendin e ngjarjes. Pse nuk e lejuan mediat që të shkojnë në vendin e ngjarjes dhe të shohin situatën? Pse nuk ju dhasë një informacion ndërisa nuk u bë publike nga ona jonë? Pse ju deshen më shumë se 15 orë menaxhmentit kekut për lëshuni një njaftim për konfirmimin zyrtar të rënjes së blokut A4? Ndëruar kolegë deputet, ndëruar kryetar, betejat të qeverisë vazhdojnë dhe sot, në ndjekjen dhe hulumtimin se si ka mundësi që opinioni i gjerë dhe mediat e shkrura të informohen për problemet e kekut. Nga data shfaqjes së zjarrit e deri më sot, qeveria ka angazhuar bashkë me menaxhmentin e kekut struktura legale e ilegale brenda dhe jashtë kekut për të hetuar, ndjekur të gjithë ata që kanë mundur në çfarëdo forme të japin informacion për këtë situatë. Edhe këtë e dim saktë. Është bërë dhe po bëhet presion i madh tek punëtorët pse deputeti është informuar. Por as qeveria e as keku nuk e kanë raportuar ende se sa është dëmi material nga kjo plasje. Sa ishte dëmi financiar nga ndërprerja bloku të 4 për rreth 5 ditë? Sa megavatorë kemi importuar për këtë periudhë kohore dhe çfarë çmimesh kemi importuar? Kërkojmë nga KEK dhe Ministria e Ekonomisë që të bëjë publike informacionet, që të bëjë publike raportet zyrtare për gjitha kostat e kësaj avarie. Në të kundërtën, ne mund t'i bëjmë publike bashkë me mediat e respektuara. Gjatë këti procesi, prafërsisht Kosova ka humbur rreth 12.000 megavat
orë energji elektrike. Çka dhe pse duhet shtetit të mbajë të fshehura këto dhëna? Dhe këtë sasi të energjisë e humbur që gjithsesi është importuar për të kompenzuar ky prodhim energjetik. So, si dhe nga kush është importuar mbetet në ditët e ardhme ta presim se çka na thonë institucionet zyrtare. Edhe një rast i veçantë, shumë i veçantë, i nderuar kryetar dhe të nderuar praneshëm. Sot praktikisht nga data 13 tetor 2024 KEKU punon pa licencë. Edhe ky ndoshta ju duket informacion i ri, po KEKU zyrtarisht nuk ka licencë nga data 13 tetor. Pse ndodh kjo kur qeveria tash e 4 vite menaxhon edhe me qeverinë komplet, edhe me KEKU-n, edhe me Komisionin e Pavarur për Minera dhe Minerale. Vërtet është shkelje flagrante e ligjit për minera dhe minerale dhe është shkallë lartë të rrezikut në gjithë sektorin energjetik, me thekste veçantë është rrezikuar puna dhe mënyra e funksionimit të minerave të Thengjillit. Sigurisht që pas këtij lajmi dhe këtij informacioni disa nga kolegët e mazhoroncës që sot mungojnë do të shqetësohen si në radhë të skandaleve tjera dhe do të reagojnë sinqerisht nëse ka dikush që ja shkruan postimet dhe reagimet e tyre. I nderuar kryetar, nderuar kolegë deputet, situata atje është jashtëzakonisht e rëndë, punohet me shkelje ligjore, punohet jashtë çdo norme teknike dhe inxhinierike dhe ndjeken ata që vërtet duan të jenë transparent dhe llogaridhënës. Ju falënderoj.